Përshëndetje të ndëruar shikues, po nisim magazinën Info Plus, në të cilën ju sjellim informacionet kryesore të ditës, lidhje të drejtë për drejta dhe mysafir të ftuar. Radio Televizioni Kosovës, duke nisur nga nesër në orën 19:30, do të sjellë mbulim ekskluziv të ekipit olimpik të Kosovës dhe lojrave olimpike. Ekipi RTK-s, gazetarët Artan Muhaxhiri dhe Arben Berisha janë në kryeqytetin francez, të cilët do të sjellin emocionet dhe performancat e garuesve tan drejt për drejt dhe ekskluzivisht në televizionin publik të Kosovës. Tani kemi në lidhje të drejt për drejt kolegun Artan Muhaxhiri, ku do të na sjellë edhe pamjet ekskluzive nga fshati olimpik. Përshëndetje Artan dhe Arben. Përshëndetje edhe për juve në studio Meneta. Përshëndetje Meneta. Atëherë, cila është atmosfera në Parez, është gati gjithçka për fillimin e lojrave olimpike që në fakt do të nisi nesër me ceremoninë zyrtare në orën 19:30. Kemi parë nga dita e djeshme kur kemi arritur në Paris një mobilizim të një shteti i cili në secilin prej sferave ka marrë masat e duhura për të pritur ngjarjen më të madhe sportive që ndodh në botë. Në fakt edhe parisianët, por edhe francezët në përgjithësi, kanë kujtime të largëta nga momenti i fundit kur kanë patur mundësinë që të organizojnë lojrat olimpike dhe kjo kishte ndodhur 100 vjet më parë, saktë në vitin 1924 dhe tash pas një shekulli u është dhënë kjo mundësi dhe shihet një mobilizim i jashtëzakonshëm në secilin prej sferave. Këtë kemi ndjerë dhe në lëkurën tonë me të arritur në aeroportin Charles de Gaulle në Paris, gjatë ditës së djeshme dhe në secilin prej segmenteve me të cilat jemi ballafaquar nga akreditimet, nga pjesa e mediave, deri te fshati olimpik ku po bëjmë sot këtë paraqitje të drejtë për drejtë. Shihet një numër i madh i forcave të rendit, diku 20.000 të mobilizuar vetëm në qytetin e Parisit, një numër i madh i segmenteve rrugore që me Arbenin e kemi parë që janë të mbyllura, përfshirë edhe metrot, me qëllim që të ofrohet siguria maksimale, përfshirë edhe në segmentin kur do të jetë i koncentruar vëmendja, ku do të jetë koncentruar vëmendja gjithë botës gjatë ditës së nesërme, ajo e ceremonisë hapjes. Po, sigurisht dhe për të vazhduar në këtë aspekt, një vëmendje e veçantë në aspektin e sigurisë, pikrisht do t'i kushtohet aspektit të sigurisë, për faktin që është hera parë në histori të lojrave olimpike që ceremonia e hapjes, që praktikisht shënon një prej momente më të mira të organizimeve të tilla, do të mbahet në një ambient, le ta quajmë kushtimisht të hapur, ose për herë të parë jashtë asaj që ka qenë tradicionale jashtë një stadiumi olimpik. Pra Parisi ka marrë përsi për një risk, që me gjitha të në fund nëse do të dali sukseshëm, e pritjet janë shumë të mëdha që do të dali sukseshëm, atër do t'i tejkaloj gjitha ceremonit e hapjes e lojrave olimpike të organizuara dherë më tani. Praktikisht, Parisi është në, le ta quajmë, në garë me më të mëdhenjt si qytet që për të tretën herë i organizon lojrat olimpike verore, do të bëjë atë që se ka bërë asë një herë asë kushtë, për gjithë shka egziston herë apartë dhe Parisi do të amarë përsi për që ta bëj hapjen jashtë asaj që ka qenë tradicional. Të kujtojmë që për të ndëlidhur dhe me atë që e tha dhe Artani më herët në aspektin e sigurisë, pikrisht për faktin që Parisi ose organizatori i këtyre lojrave olimpike ka marrë përsi për që ceremoninë e hapjes ta organizoj për gjatë një 6 kilometrësh segment në lumin Sena, atëherë kjo implikon forca shumë të mëdha të sigurisë. Vetëm për ceremoninë e hapjes do të jenë 45.000 forca sigurisë ku përfshihen ushtria, policia dhe sigurisht edhe organizata të certifikuara të sigurisë, me që po flasim për një ngjarje e cila është praktikisht shumë e rëndësishme edhe për personalitetet të ndryshme të shtetit që do të jenë nga të gjitha vendet të botës ose nga shumica e vendeve të botës. Prandaj 45.000 forca të sigurisë të implikuara për ta ruajtur praktikisht sigurinë në hapjet e këtyre të lojrave olimpike. Dhe në këtë, për këtë arsye është bërë një bllokadë disa rrugëve që dërgojnë afër asaj që është ikonike, pra kullës Eiffelit, por gjithsesi parisianët e kanë mirë kuptuar një gjë të tillë në përgjithësi të gjithë francezët, por edhe turistët që janë qëllojnë në Francë në këtë periudhë që s'kan lidhe me lojra olimpike, kanë mirëpritur, kanë qenë të paralajmëruar me kohë. Prandaj do të jetë një spektakël i vërtet që
do të mund të ndisni në televizionin e Kosovës në transmitim të drejt për drejt, pra duke njësën nga ora 19:30 nesër mbrëma. Nga kula e felit e derit e shohë dhe mars, atje ku do të jetë vëmendja e gjudos në një ambient të improvizuar të gjudos, e derit e sheshi Concord dhe ambient e tjera të një ora për parisianet, do të jetë një mundësi e mirë për gjithë ata 320.000 spektatorë që pritet ta shohin të drejt për drejt me një involvim të mbi 100 kamerave që do të jenë dhe 60 anije, sepse përmes defilimi i ekipeve pjesëmarrëse do të bëhet përmes këtyre anijeve, prandaj do të jetë një spektakël i madh ajo që ka pritet të ndodhë. Që tha dhe Beni do të jetë e veçantë nga 32 olimpiadat paraprake ku jemi mësuar ta ndjekim traditën përmes ceremonive të hapjes tradicionalisht në stadiumet olimpike. Kësaj radhe Franca sjell një format më ndryshe. Të themi se ne jemi në fshatin olimpik, e tham në fillim të këtij transmetimi, sepse që ekskluzive, që nuk e kanë gjithë sigurisht. Dhe prandaj prezenca jonë këtu dhe këtë kemi dashur që ta shfrytëzojmë për këtë parashitje të drejtë për drejtë. Kjo ishte edhe arsyeja, sepse përmes kësaj çështje që do ta kemi deri në orën 18, sepse rregullat janë strikte dhe janë për tu respektuar në evente të tilla, përmes kësaj çështje ne do të mundohemi sot të sjellim çdo emocion në të njëjtën kohë edhe pamjet që jeni duke i përcjellur janë nga ambientet e një kompleksi që pas lërave olimpike do të shndrohet në një kompleks rezidencial dhe biznesor, por që të cilat pamje tash në të njëjtën kohë po sjellin tepër para dhe prapa skenat e asaj që ka pritet të ndodhë në lojrat olimpike. Për para se ta involvojmë edhe Komitetin Olimpik të Kosovës dhe jeton Rudarin që duke na pritur këtë, një aspekt që besoj është shumë në interes të publikut është ato që tash më e dim, pra është tërhequr shorti artan për garat të gjudës dhe fati i mirë është që distria Krasnici, cila do tjetë e para që do të garoj nga gjudistët tanë pjesëmarrës në këtë olimpiad, ka një short relativisht të lehtë dhe siç edhe diskutuam më herët me Driton Kukën, ajo është i kënaqur me shortin e Distria Krasniqi, njëjtë nuk mund të thuhet edhe për garuesit të tjerë, por mes atë Distria, që është një prej favoriteve në kategorinë deri në 52 kg, e hyn për ta mbrojtur titullin e fituar në 48 kg, praktikisht 4 vjet ose 3 vjet më parë, dhe shpresa e madhe olimpike për Kosovën në këtë olimpiad. Prandaj, si më thëmë, pritjet e para janë pozitive, pritjet për medale janë aty pa diskutim, por me gjitha të ne shpresojmë që do të befasohemi për të mirë, pse jo edhe nga ata që pritjet janë më të vogla, nëse po përmendim kush janë ata, ne nga gjithë presim medale apo jo, pse jo se si nëherë duke shtuar numërin e medaleve olimpiad pas olimpiade, por do të shojmë. Në zonën në fshatin olimpik kanë arritur grupe pas grupeve, jo të gjithë sportistët, kjo pak e imponuar edhe nga orari i garave në cilat do të prezentohen dhe arritjeve nga Kosova të cilat janë aranxhuar në harmoni me këtë orar. Prandaj është koha që së bashku në këtë paraqitje të drejtë për drejtë taftojmë edhe shefin e misionit të Kosovës, të ekipit olimpik të Kosovës, zotin Jeton Rudari, i cili do të na bashkohet mua dhe Benit këtu në mes. Jeton, urime për punën, ke patur sigurisht angazhim, jemi në këtë transmetim të drejtë për drejtë, Jetoni na ka asistuar gjatë ditës që të kemi akses edhe në vendet ku aksesi vërtet është i vështirë dhe është siguria në nivellet më të larta. Faleminderit edhe njëherë. Faleminderit edhe juve që keni gjetë kohën me ardhmë na vizitu në fshatin olimpik për lojra olimpike Paris 2024. Po, na jemi për këtë punë, jemi këtu për t'ju ndihmuar gjithë sportistëve, gjithë ekipit, gjithë trajnerëve, po është edhe një ndjerje veçantë që tek ju kemi edhe juve musafir se televizion nacional dhe faleminderit edhe njëherë për vizitën. Çfarë dallon Parisin 2024 për gjithë ne që jemi të kontinentit evropian? Sigurisht ka qenë më e lehtë ose pritjet kanë qenë më të mira për faktin që po organizohet olimpiada në Evropë. Në olimpiadat e kaluara ke operuar jashtë kontinentit evropian. Ka qenë për ty në aspektin operativ më lehtë që edhe të vish sistemisht ta përgatitësh terrenin për gjithë ekipin olimpik, për gjithë sportistët, krahasuar për shembull me Rio. Kjo gjithashtu ku ke pasur përgjegjësi të mëdha, cili është dallimi? Nëse krahasojmë me Rio, normalisht që është më ndryshe sepse Rio ishte për neve hera e parë. E di shumë ku po shkojmë, por nuk e di shumë saktë çka na pret. Tokë pa njohur vendi, pa njohur për neve.
Si që duket kemi probleme teknike në këtë transmitim të drejt për drejt, kishim në lidhje të drejt për drejt dy gazetare tonë, Artoanin dhe Arbenin nga Parisi, ku që nga nesër deri me 11 gusht do të sjellin drejt për drejt të gjitha aktivitetet, lojrat që do të mbahen në kuadër të lojrave olimpike, ku po ashtu pjesëmarrës do të jenë edhe 9 sportistë nga Kosova, ndërkaq në ceremoninë zyrtare, në hapjen zyrtare, nesër në orën 19:30 do të jetë po ashtu edhe presidenti Osmani, e cila është ftuar nga presidenti Macron. Të nderuar shikues, kaq nga kjo lidhje e drejt për drejt, ne do t'i sjellim lajme tjera në vazhdim. Programi i Kombeve të Bashkuara për zhvillim në Kosovë ka publikuar edicionin e 26 të përmbledhjes së pulsit publik. Të dhëna tregojnë se mesatarisht 50.1% e qytetarëve janë të kënaqur me punën e institucioneve kryesore qendrore të Kosovës. Kënaqshmëria me punën e presidentës është regjistruar në 69%, me punën e kryetare të kuvendit është 64.4%, ndërsa me kuvendin 52.10%, me punën e kryeministrit është 58.3%, përderisa sa me punën e ekzekutivit është 53.3%. Shkala e kënaqshmërisë me gjykatat është 27.1% dhe me prokurorin 26.5%, thuhet në raportin e UNDP-s. Të dhënat në këtë përmbledhje përfshin periudhën 17 prill deri me 7 maj 2024, ku janë anketuar 1300 qytetarë nga të gjitha komunat e vendit. Ministri i Punëve të Brendshme Xhelal Sveçla ka mohuar së zhgjuajtur me armë nga grupet kriminale gjatë vizitës në liçenin e Ujmanit. Reagimi i tij pason një deklaratë nga ish kryeinspektori AKI-s Buneb Ramadani, i cili tha se Sveçla në fillim të korrikut është zhgjuajtur me kalash në Ujman. Ministri Sveçla këto deklarime i ka quajtur gënjeshtra duke theksuar se sulmet edhe mund të ndodhin, por ato nuk e friksojnë dhe as nuk e zbrapsin. Ambasadori i Mbretërisë së Bashkuar në Serbi Edward Ferguson ka deklaruar se mosveprimi për t'i quar para drejtësisë përgjegjësit për sulmin në Bansk ka shqetësuar Londrën zyrtare. Ai ka deklaruar se të dyja pale duhet të bëjnë përpjekje të vazhdueshme për të gjetur një mënyrë për t'i reduktuar tensionet në mënyrë që të gjithë të kthehen në dialog. Ferguson ka thënë se në Ohër kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić bën një plan për normalizim, por sipas tij as për së afërmi nuk janë të kënaqur me përparimin. Kryetari i komunës Mitrovicës Bedri Hamza ka përkujtuar policin e Mber Zymeri që është vrarë në vitin 2011 në veri të vendit. Ai ka shkruar në rrjetin social Facebook se Kosova është përjetësisht mirënjohëse për kontributin e Mber Zymerit dhe kolegëve të tij që gjithmonë treguan gatishmëri për shërbim ndaj qytetarëve dhe mbrojtje të rendit të ligjit. Hamza shkruan se Mber Zymeri është heroj i integritetit territorial dhe sovranitetit të Kosovës pavarur. Kanë kaluar 13 vjetë që kur polici i forcave speciale Rosu Mber Zymeri ranë në kryet të detyres. Zymeri humbi jetën me 25 korrikte vitit 2011, kur atë dit njësi një aksion drejt pikave kufitare në veritë e Kosovës në përpjekje për t'i marë në kontrol ato. Policia kështë të hasur në pengesat e serbëve në veri, ku gjatë këti aksioni nga strukturat ilegale serbe, ishte vrar edhe polici Zymeri. Për të diskutuar për këta aksion në atë kohë dhe për situatën aktuale në veritë e vendit, kemi tëftuar njësin e sigurisë Hajrullah Tërnava. Zoti Tërnava, mirësardhët. Mirëse gjeta. Do doja të flasim për vitin 2011, ku në fakt patëm edhe një aksion të policisë e Kosovës për marrjen në kontrol të pikave kufitare në veri të vendit dhe kishim edhe humbjen e jetës policit e Mber Zymeri. Kanë kaluar 13 vjetë nga ajo periudhë dhe të kthehem pak në atë kohë sa ka qenë vështirë ai aksion dhe po ashtu marë parasysh edhe numrin e madh të strukturave paralele që ishin atje. Po marë në tërsi, situata atëhershme edhe mund të thuhet edhe tanishme ende po zhvillohet, po vazhdon të jetë konfliktuoze, sepse e kem të fresë 23 shtatorin e 2023-ës që u bë agresion ndaj territorit të Kosovës, prandaj po them këto rrjedha, këto gjana nuk duhet të na befasojnë sepse na historikisht e njohun shtetin e Serbisë dhe sërbët
duke i pas parasysh të kaluarat e hershme të viteve para 100 e sa viteve që ata kanë bërë gjenocide të ndryshme popullatën tonë. Prandaj, na duhet me konë të vedishëm edhe në hap me kohën që gjithsesi të jemi të gatshëm për solimet ndryshme dhe kur mos të besojmë se ata tani jenë pajtue me situatën e tashmëshme që Kosova të bëhet shteti pavarur, sidomos pjesë të veriut që t'i takojnë Kosovës. Prandaj, edhe rasti i 2011-ës, i rasti i vrasjes së Enver Zeberit, ka ndodhë kur në teritorin e Kosovës, në ato pjesë të veriut, është dashtë të bëhet një kontrol policore e Kosovës dhe papritë ma sikur që e spjeguat jo, në fare papritmas ndodhë që nga një posi që e kanë zxedhë ata, e kanë ditë ku ka lënë policia, kanë shtinë në arbe dhe vritet polici Enver Zeberi, një polic i shkatë, një polic kontribut dhënë si cili se gjithë ata që kanë shku ata e kanë ditë ku përshkojnë dhe e kanë ditë që bujnë edhe një numër i madhë mësë më këthy. Që mbetet po adit i vrarë në atë vend. Prandaj, që nga atëherë deri tash, problemet vazhdojnë dhe pandërprej vazhdohet ajo politikë agresive Serbisë ndaj Kosovës, sikur që e patëm edhe rasin me, sikur që e thash me 24 shtatorë në vratë tjetëri policë. Prandaj, po them, policia jënë ata që ndë vërtet hasin gjithni në ato pengesat e papritura, sepse ata dojnë mi jetësua ligjet edhe kushtetutën e Kosovës në ato pjesë të tëra të Kosovës ku dërin kufi me Serbin, ku është teritori i Kosovës që prej viteve të ka mëtshme, por që Serbia edhe matutje spajtohet me pavarësinë e Kosovës dhe bënë që mësë që ta destabilizaj situatën edhe pranë atyne presioneve të shteteve, sidomos të Amerikës dhe shteteve demokratike, që e bënën edhe atë intervenimin me aeroplan 1999 edhe u bë marrëveshje edhe Kumanovës, pajtimi që ma s'ka me pasu, po prandaj këta jënë situatat të tila që me i ripërserit ato invazione, ato solme, ato edhe me nashkaktu probleme, por edhe një, na duhet me pasë të kjartë, edhe me marrë veriun, edhe mu qetsu situata. Ata prapë kanë me vazhdu mas disa vjetëve, me na shpërngull krejt për i këtujt, edhe shtërpëcer kanë me marrë, edhe grashanicë, kanë me tentu, po them. Janë rëtona tjera, do të atë, a mundu këtë pak e pa mundur kjo? Si? Shka këse janë, jemi shteti lirë, po punohet në vazhdimësi, po du me thonë, apetitet e tyne janë të pasfigushme për kështu. Por, jo ata asë veri unë tash s'kanë me mujtë me marë. Unë nuk po thëmë që, po, na jemë tash vigilenë, sepse për para kemi u theqër 98-99 luftë guerrile, populli s'ka pas asë një armatim me veti, por të tjilë kanë rezistuje me atë që kanë pas, kanë rezistuje, në organizu, jenë bo luftat, edhe duke pa ato organizime poplore dhe duke pa gjenocidet në vendet ndryshme të Kosovës që ka ushtruje Serbia, është vendosën nga forcët e NATO-së krye me Ameriken, me ndimu këti popullit vujtën shekullor, prandaj edhe u bo ai intervenimi sukseshëm i NATO-së dhe dullëm zbashku me NATO-n edhe ushtria jonë, NATO rrethana, NATO kohëna që ka servit në përvendet të ndryshme, u bënë bashkë me NATO-s dhe e fitum atë betejë. Prandaj, po them, na duhet të jemë vigilentë sikur tash që jemë ndryshe, këto e dinë mirë Serbia, sepse e kemë FSK-n, një ushtëri... Po, e para se dualim të FSK-ja dhe roli i saj, do dojat këthesha prap të gviti 2011, të aksioni i viti 2011. A konsideroni që ka qenë një vështirë dhe
Vetë ajo që ndodhi në vitin 2011, do me thonë që u blokuan, pati forcat shumëta, pati rezistencë cila u paracit. A ka qenë shumë e vështirë që të depërtohet tutje? Po më ndoni, ma tutje në pjesë të veriut. Te pikat kapitore, muar janë kontrol, po për veriut, gjithë një po gjithë se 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 ata ishin organizu edhe kanë zonë pritat aty ku kanë pas me shku policia jonë. Prandaj, e kanë arritë me bot vrasjet e nverit, edhe që është vlerësu që nëse vazhdohet me ato, na kishu mujtë edhe me pësu edhe dame tjera, prandaj është dhënë urdhri më tërhjek, edhe me mos më ballafaqu me vrasjet e tëra të policëve të ndryshëm, sepse ushtria serbe o konë në ato teritore, në ato kohëna të tëra, dhe me thonë, në për teritoret Kosovës, të tëra teritoret veriut, ka pas ushtri edhe polici serbe cilë të janë organizua për dhe vepruar mënyrë të tilë që të vrajnë sa ma shumë policë të ondë. Tani patëm rastin e Banskës në shtator, ende nuk kemi një raport zyrtar saj përket asaj, një akt akuste ngritur saj përket gjithasaj që ka ndodhur në Banskë, mirë po ashtu nuk kemi paras nga Serbia që të ndërmarë pikrisht diçka për kriminalet të cilet ishin pjesëmarrës në atë aksion. Me qëta të apritni që do të ketë levizja në këtë drejtim? Levizjet mund të jenë nëse vendosin realisht. Do të ketë edhe kërsnime, edhe insistime nga fuqit e mëdha botërore, sidomos nga Amerika, Anglia, Gjermania, Shtetet Demokratike, Franca e Kretë, këto, që gjithësi ajo të ndodhë, sepse garancat e nënshkimit kumanovës jenë kanë që luftë është kry. Ai invazion që është dëba nuk o bove kry me Radojqiqin. Po Radojqiqit i ka dhanë urdhra, pse s'po burgoset pra nëse ka bon kryen në Radojqiq. Po këtu është kreu i Serbis i involvum. Pra ndaj, nëse vendoset veç, ata nashti kanë me qenë detyrum, ose une shpesher me ndoj që mos pjabojnë nëj kurth, nëj pritë Radojqiqin e pevrojnë, të një mës me pas shka me folë Radojqiqin, mës me pas ma kush me të regu ato të vërteta. Të përdore të saju duhet dhe me pas të... Për ndryshe, aj Radojqiqi është i lidhën drejt për drejt me kreun e Serbis, që ka marrë komandat edhe matuti aj veprën edhe punën edhe është në lidhje të afërta me kreun e Serbis. Pra ndaj, në të ardhmen, më varësisht prej situatave që do të zhvillohen, ato duhet të përfundojnë sukseshëm pa një intervenim, pa një ndërmarje të institucioneve të shtetëve të Serbisë me i burgos, ata njerëz të cilët kanë vepru mënyrë të tilë, nuk ka me pas rahati edhe në tardhmen, jem thëllë i bindun, sepse këte mirë e kujton edhe përkujdojnë shtetët miket Kosovës, se ku që i shpeshere përmend edhe Britania madhe, që edhe mas disa ditve kur në ndodhi ai rast, erdhen funksionarët e Britanisë dhe e përseritin që nëse edhe njerë ndodhë, edhe njerë ndodhë, na do të intervenojmë edhe do të ndërmarëm atë që do të me ndërmarë. Pas kësaj që ndodhi në veri, mendoni që ka një, themi ashtu një integrim me të madhë të qytetarve serba, apo përfshirje me të madhë të tyre në institucione, apo vazhdojnë ende të mbesin në ndikimin e Serbisë? Ta një situata, sigur është duke u zhvillua që dy vjetë e fundit. Pasi që në vazhdimësi shprehin një lloj frike, saj përket integrimit, punësimit dhe çështjeve të tjera. Po, është fakt, por duhet t'i kthehemi pas atëherë kur ishë policia serbe para dy vjetëve, dhe kur dhanë dorëheqje, ata ishin, dhe më thonë, në kontrolën e Vučićit, edhe dhanë dorëheqje dhe u tërheqjen edhe u këthyn shku në Serbi. Pasan dhe ato vene me të nëzëvrasta edhe gjyqësia dhe prokuroria dhe gjitha ato si. Por, tani, me shtrirën e
në shtrirën e lishmërisë të kushtetutës të Kosovës në përrato teritore, dhe veriu tash ku e zëtrojnë policia Kosovës në njërë permanente dhe jënë duke qeverisë atë pjesë Musi, pjesë tjera të Kosovës, edhe sot me shku atje të gjithë njerës, realisht njerës që vizitojnë atë vend, nuk mujnë me dalu tash edhe pjesë e Kosovës, do me thamë ku jenë shqiptare me ato serbe, sepse jënë zhvillim e si për gjitha kompetencat ligjore në ato teritore derin kufit e Serbisë. Prandaj po them se tani është një situatë tjetër ku asë në për ato teritore nuk ekzistojnë ato simbolit që kanë qenë me tulli parolat dërëshme. Tani është një bashkëpunim edhe i serve se me të madhen të i marrë letrin njoftimit e Kosovës e bile në bazë të asaj që une kam ka njerë do kontakte edhe me do kolegë, policë që kam punu dikur ndoshta po edhe me ta, sepse dijet e kalure e ime, ata deklarohen edhe thojnë që tash shumë serbi janë, bisedojnë haptet edhe thojnë shumë ma mire një më vetën tash atë lirin e konsiderushme, sepse ata gjithë janë kanë të kërsnumë prej udhëheqësve serbë që duhen me usilë njërë agresive me shqiptarët dhe me vojtë gjitha ato veprime që i kemë të kjartë dhe që nuk do t'i harrojmë kur qëfar veprime kanë dërmarë ata ndaj neve. Prandaj, me këto rjedha të kësaj situate, në ato pjesë veriut, tash mbretërën një qëtësi. Mon me ndodhë, ka ende, sikur që e patëm rastin e një eksplozivit e në... Vendusit eksplozive, gjithë të armatimet. Po, ato ka me pas, por ato jenë kejtë dirigjuara. Por edhe i që e ka ndërmarë atë aksion, unë zbesoj ma që ka me jetu ma që atë, sepse dihet që ka e përret. Pra ndaj, sepse na i kemi informatet, dhe me thonë, shërbimi i policisë i ka informatet, kush jenë ata persona që e kanë kryu atakt. Pra ndaj edhe situata në veri tash ju ka për shtatë dhe bashkangji të themë kështu lirëshëm edhe komunave tjera të Kosovës ashtu si dohet me u zhvillu ato ligje në ato pjesë të Kosovës si kur në tjera pjesë të tjera që në banora dhe me shqiptarë. Pa dyshim që në situatën e sigurisë, mirë po dhe në aspektet e tjera, luan një rol të rëndësishëm edhe bashkëpunimi me institucionet të ndërkombëtare. Si është në këtë çështje? Po, institucionet ndërkombëtare, falë ty në e kemë edhe garancën e sovranitetit Kosovës, sepse Këfori është garantusi i sovranitetit Kosovës, e Këfori është pjesë përbërëse e NATO-s. Na de facto, edhe logaritum që jemë edhe pjesë e NATO-s, sepse kemë në teritorin tonë, cilë në kanë nimu me u shliru, a i bombardimi 99-ës mahet men nga forcat e NATO-s, prandaj edhe tash ata e kanë atë kompetencë sovranitetit edhe për gjithë shka falë rezolutës 12.44 ata e kontrollojnë atë teritor të tërë. Por edhe njëherë nëse po them ndodhë me u bërë ndo një sëlbë se kanë ka njëherë edhe disa mendime që a thu me ndodhe dhe një solbi t'il, a do të fesëkyja, a do të intervenon, a ka kompetenca. Gjithësësi mbrojtjen është e natyrshme dhe gjdo ligje parashevet mbrojtjen. Na, nëse ndodhe edhe një solbi, thash e kemë që thash një ushtri njaft avancuar të pregaditur mirë edhe me armët e me dhe me stërvitje dhe avancime të ndryshme me ndërkomtarë që stërviten, edhe tani e lemo që e kemë edhe këforin garantus, po edhe tash na do t'i dolim zëtë vendit tonë, sepse ma nuk jemë ata që kemi qenë, që s'kemi pasë ushtërije, që s'kemi pasë, po mënyrë guerilla tërë në vitet e 98-99 që luftumë. Pra ndaj edhe Serbia e din këte që jemi edhe të furnizu me armatim modern e tjera e tjera, dhe nesër me ndodhë një invazion i Serbisë edhe ata e dinë që s'kanë me udalë letë me neve. E le ma që
e këforio i ka ato kompetenca me intervenua dhe me ndërmarë ato masat që duhet me sjellë lirinë e këtij vendit. Zoti Ternova, unë ju falenderoj shumë për kohën që ishit sot. Respekt ju e falenderit. Do të vazhdojmë tutje me informacionet e tjera. Organizata e veteranëve të luftës së UÇK-s në Ferizaj në orën 18:00 organizon protest ku kërkohet lirimi i ish ushtarit të UÇK-s Blerim Ramadani, i cili u arrestua ditë më parë në Maqedoninë e Veriut, duke u bazuar në flet arreste lëshuar nga Serbia. Për pak do ta kemi në lidhje të drejtë për drejtë korrespondentin nga Ferizaj, Driton Ramadani, i cili do të na sjellë edhe të rejat e fundit sa i përket protestës e cila do të mbahet atje. Ndërkohë komandanti i forcës së sigurisë së Kosovës, general Lejtnant Bashkim Jashari, priti kontingentin e FSK-s me rastin e përfundimit me sukses të rotacionit të operacionit Interflex të realizuar në Mbretërinë e Bashkuar. Jashari potencoi që ky kontingent e ka përfaqësuar Republikën e Kosovës në mënyrë më të mirë të mundur dhe si rezultat po vazhdohet edhe me kontingjente të tjera. Në fund u ndan mirë njohje për performancë të dalluar. Interflex është operacion shumë kombësh me qëllim të përgatitjes dhe aftësimit të ushtrisë së Ukrainës në luftën e tyre për mbrojtjen e sovranitetit dhe integritetit territorial ndaj agresionit rus thuhet në njoftimin e FSK-s. Do të vazhdoj me informacionet tjera. Dardan Krivaqa ka thënë fjallën përfundimtare para trupit gjykues të entën, i cili akuzohet për dhunimin dhe vrasjen e Marigona Osmanit. Ai para trupit gjykues ka përsëritur ato që ka thënë në seancën e 11 korrikut, se vrasja nuk ka qenë e qëllimshme. Kuvendi i Kosovës ka hapur dyert për bashkadetar në kuadër të aktiviteteve tradicionale bashkadetarët në kuvend. E për shkak të punimeve në salën plenare, pritja dhe bashkëbisedimi me bashkadetarët sot dhe nesër do të mbahet në ambiente të tjera të kuvendit nga ora 8 deri në orën 16. Me këtë rast shumë bashkadetar nga vende të ndryshme të botës u është dhënë mundësia për t'u njohur nga afër me ambientet e brendshme të këtij institucioni dhe për t'u takuar drejt për drejt me deputetët e cilët i njohin oftojnë nga afër për punën të arriturat sfidat e vendit tonë. E hera parë që për vizitojnë dhe më thonë drejtën më lëndë shumë përshtypje se për shofë që është një gjatë që është reale. Për Din Hotin ishte hera e parë që kishte ardhur ta viziton të ndërtesën e kuvendit. Ai jeton në Toronto të Kanadas dhe viziton me lindjen e vetë Gjakovën shumë shpesh. Është me në vendin e vetë dhe i ka të vlerët si që shumë të larta për mënoj që njerëzit me ditë që e kene edhe ne një vend ku lidhen burrat, lidhen njerëzit edhe zhvillohet shteti me ligje, me rregulla për këto gjënat sa më mirë, me që jemi edhe shtet i ri, po pra, që ne kemë hecë mirë. Kuvendin e vizitoi edhe një ish minator i minierës në Obërdës dhe Kishnicës. Po thëmë drejtën, në kisha mencione, edhe ta shumë, që minë që kemë kripë në postë në parlament, bo një sakrivisë të ebre mërë, për me pasë liri, me jetu popli Kosovës si shtetet tjera në demokraci. Edhe një qift nga Banja si Arinës, që jeton në Zvicër, soli vajzën e vogël për t'ja treguar kuvendin e Kosovës. Aty u pritën dhe u njoftuan për punën e kuvendit nga deputetet Avni Dehari dhe Hydajet Hyseni. Jo për mua hera dytë, a më thash vina njënë me fmite me vlavin, me kështë, ja ka zullë të fmive. Se gjithë më në shikojnë të i këshirë lojmet, të interesu për Kosovë, tash adhe këta patën qafë, me po vetnir. Edhe pse sot ka pasur pritje për fluks më të madh, të bashkëdhëtarëve për vizitë në kuvend, numri i tyre ishte i vogël. Ministria e jashtme ka njoftuar se të gjithë qytetarët e Kosovës që për arsye të ndryshme kanë qenë të detyruar të heqin dorë nga shtetësia e Kosovës, mund ta rikthehen atë përmes procedurave të lehtësuara, të shpejta dhe pa asnjë pagesë. Këshilltari në MPJD Leutrim Sahiti në një postim në Facebook bën të ditur se nga 370, 250 dhe 200 euro që ishin tarifat për rikthimin në shtetësisë e Kosovës, varësisht nga shteti ku bëhej aplikimi, sot mërgjimtarët mund ta rikthehen shtetësinë shpejt, lehtë dhe pa asnjë pagesë.
Edhe sot në kuvendin e Kosovës ka vazhduar intervistimi i dëshmitarve në komisionin hetimor që u themelua për të hetuar blerjen e teksteve shkollore. Para këtij komisioni dëshmoi Merita Jonuzi, kryetare e komisionit për negocim të çmimit të teksteve. Ajo tha se detyra e tyre ishte të negociohej çmimi e të ulej për atë sa ishte e mundur. Jonuzi tregoi se botuesit në mënyrë kategorike kanë refuzuar të ulin çmimin në atë që e kishte në dispozicion ministria. Prej 5.882.743 kemi përfundu në 4.830.069 euro. Shpit botu se mosi që thash nuk kanë dash me zbrishmimi fare, kanë qenë kategorik në pamunësin e tyre për me ullë ma të përshmim. Dhe si pas regullave të prokurimi, sepse të mandej nuk është të rolion, as me vendos a shkohet ma tutje, a vazhdohet variant tjetër, as si shte rolion me propozu variant tjetër, as hish fare. Na kemi përmbyllë procesën dhe kemi tregu që vlera, për atë sa na kemi zbrit, nuk vjen në përputhje me vlerën e para shikuar të moshtit. Do t'i kthehemi edhe një herë ngjarjes paralajmëruar ku organizata e veteranëve të luftës së UÇK-s në Ferizaj në orën 18 organizon protest ku kërkohet lirimi i ushtarit të UÇK-s Blerim Ramadani. Tani e kemi në lidhje të drejtë për drejtë korrespondentin ton në Ferizaj, Driton Ramadani, i cili do t'na sjellë të rejat e fundit nga atje, po ashtu edhe një intervistë me Luan Jahirin, nën kryetari OVL të UÇK-s në Ferizaj. Atëherë përshëndetje Driton. Sot ka shku presidenti ka taku... Po, përshëndetje, si që thate edhe ju, sot në orën 18 do të mbatë një protest me motën liri për shlirimtarin e cila ka të bëj protest me kërkesën për të liruar ish ushtari u shlirimtarit të Kosovës Blerim Ramadani, i cili më 17 korrikë është ndaluar nga autoritetet e Macedonisë së Veriut dhe i është caktuar masa e paraburgimit. Lidhur me këtë protest, unë të ftuar kam në bashkëbisedime nën kryetarin e organizatës veteranëve të luftës ushtrisë shlirimtare të Kosovës Dega në Ferizaj, Luan Jahirin, me të cilin do të bashkëbisedojmë lidhur me këtë protest. Luan, faleminderit shumë për kohën që keni ndarë për... Atëherë, sot po organizoni një protest me të cilin po kërkoni lirimin e blerimit. Patjetër, ne sot po organizojmë një protest për lirimin e blerimit, por kjo protest ka kërkesa të veçanta, ka kërkesa specifike. Ka kërkesa që qeveria të angazhohet maksimalisht për lirimin e blerimit, se përkundër që ne po organizojmë protest, kërkesa është ndaj qeverisë. Ne nga këtu mund të qojmë të ngrisim zërin thëmë, po qeveria du të ngrisë zërin në Maqedoni të të bashkëpunoj me ta dhe të lirë blerimin. Për ndryshe, ne protestat du t'i vazhdojmë, por ajo që është qeveria të krejtë është në duar të qeverisë. Gjatë kësaj kohë kemi pa një angazhim të madhë të ambasadorit në Maqedoninë e Veriut. Është të thëtë kjo një angazhim edhe i Ministrisë punëve të jashtme për bërë kërkes për lirimin e blerimit. Pa tjetër, ambasadori ka qenë i angazhuar nga fillimit, se ne kemi falindru vazhdimisht, por unë prapë tham, kjo do të ngritë të qështë më të notë, politike do të ngritët në qështë e qeverisë, në të ministrave kompetent, të kryeministrit dhe ata në bashkëpunim me kryeministrin e Maqedonisë apo ministra dikasirit dhe atje të talirujnë blerimit. Sa është shqetësuese ky do të thotë ky arrestimi i ish ushtarit të ushtrisë shqiptare të Kosovës Blerim Ramadanit me flet arrest të kërkuar nga Serbia. Shqetësuese përkundër se po themi vazhdimisht kanë kaluar 25 vjet. Shqetësuese është se Blerimi është arrestuar në një shtet mik të Kosovës, një shtet që 25 vite kemi bashkëpunim në çfarë do sfere tjetër, dhe ajo është shqetësuese. Nëse Maqedonia arreston veteranët e luftës, ku do shkojmë ne në shtete tjera? Pra do të qeveria prapë them. Qeveria dhe të mirë personalisht të atlist nga i Interpolit të pasivizoj, se përshkak që s'mundet me largu, por të pasivizoj përshkak se është një list politike, e me ku gjithë veterant dhe të pësojmë nga kje list. A dhe thëtë se tani keni frikë dhe ju të thëtani, sepse 17 korriku kalua përthuaj se vetëm 7 dit? Pa tjetër ne kemi bo ftesë të gjithë veterant, të gjithë bashkë luftarë që më stutojnë të dit për në Maqedoni, kemi bo ftesë përshkak kësoj, se kemi frikën të mos të arrestu të dikush tjetër nga veteranët. Tash Blerimi ndoshta është i pari nga veteranët që arrestu, po unë beroj që jetë i pari dhe i fundit që arrestuat Maqedoni për këto vepra, për këto krime lufte që thuhet që janë fabrikuara. A jeni në bashkëpunim, në bashkëbisedim do të thotë me autoritete tjera që
sa më shpejt lirohet, sepse masa e para burgimit mund të skadoj dhe çka të ndodhë më tutje. Kemi të angazhuar avokatët, ja, që janë shtë angazhuar avokatët dhe procedura të ju e dini të shëzdojnë një 30 ditë para burgimit për blerimin, po më besoj që i gjatë javës së ashme duhet përfundohen procedurat dhe duhet lirohet blerimin. Që nga fillimi kemi pas premtimin që blerimi duhet lirohet, më njëherë, po pse ka ndryshuar çësia e magjistetit Maqedon, nuk e kemi qartë, se për ndryshe që nga fillimi kemi qenë duke pritur që lirohet. A mendoni se mund të ky fletarrest do të thotë i lëshuar nga Serbia apo rikonfirmimi listave të mëhershme të ndikojë edhe në shtete tjera sepse ka ndodhur në Maqedoninë e Veriut? Kjo listë ka qenë në vazhdimsi. Ka qenë që 25 vite dërgohet nga Serbia në Interpol, por gjitha shtetet që na kanë ju, dhe që kemi bashkëpunim në relata të shëgjyshme, relata bashkëpunime ekonomike, e kanë largu këtë listë, kanë pasivizu. Tjetër është lista tjera, po lista që ka bëjnë me krimet e luftës, në të nonë, është pasivizu. Nuk ka të drejtë shtetit Maqedon në akuzoj neve, apo në përndjek për këto krimet që nuk janë s'kanë të bëjnë me shtetit Maqedon. Luan, të faleminderit shumë për këtë bashkëbisedim dhe të shpresojmë që sa më parë të lirohet. Ftoj gjithë bashkëtetarët që na bashkangjitin në protestën që kemi nga ora 18. Ftoj qeverinë e Kosovës që të angazhohet në lirimin e blerimit, se përndryshe, domethënë ai do të jetë atë. Faleminderit shumë edhe një herë. Pra, kjo ishte bashkëbisedimi që zhvillua me nënkryetarën e organizatës e veteranëve të luftës së ushtrisë shkrimtare të Kosovës, Luan Jairin, i cili na informoi rreth protestës e cila do të mbahet me motën liri për shkrimtarin, cili ka të bëjë me blerim Ramadanin. Shumë faleminderit për informacionet që sjellën nga atje. Zëdhënësi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Valmir Elezi ka dhënë disa detaje për zgjedhjet e radhës për Kuvendin e Kosovës, sipas ligjit të ri për zgjedhjet e përgjithshme. Sipas tij, votuesi ka të drejtë të zgjedhë deri në 10 kandidat për deputet të një subjekti politik, për dallim nga zgjedhjet e kaluara, ku ky numër ishte më së shumti deri në 5. Për dallim nga zgjedhjet e kaluara në zgjedhjet e radhës për Kuvendin e Kosovës, sipas ligjit të ri për zgjedhjet e përgjithshme, votuesi ka të drejtë të zgjedhë deri në 10 kandidat për deputet të një subjekti politik. Mënyra e votimit është kjo. Së pari, në anën e majtë të flet votimit, votuesi duhet të zgjedhë vetëm një subjekt politik. Dhe së dyti, në anën e djathtë të flet votimit, votuesi mund të zgjedhë deri në 10 kandidat për deputet të atij subjekti politik. Pra, voto vetëm një subjekt politik dhe deri në 10 kandidat për deputet. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike u ka bërë thirrje qytetarëve të Kosovës që të kenë kujdes nga pickimi i mushkonjave, pasi gripi i Nilit ka prekur disa vende të Evropës, përfshirë edhe ato të Ballkanit. Në njoftimin e institutit thuhet se virusi i Nilit perëndimor, i cili shkakton sëmundje sezonale të muajve të verës, ka bërë që ekspertët të shtojnë gatishmërinë në parandalimin e shfaqjes së sëmundjes. Në Kosovë nuk ka raste të raportuara të këtij virusi, por duke pasur parasysh se ka raste në disa vende të Evropës, si në Spanjë, Itali, Greqi dhe në rajon, gjithashtu Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike të Kosovës bën thirrje për kujdes të qytetarëve dhe parandalim të infeksionit, që tek njerëzit kryesisht është rezultat i pickimit nga mushkonjat e infektuara, thuhet në njoftim. Të nderuar shikues, do t'ju sjellim tani informacionet kryesore nga arena ndërkombëtare të përgatitura nga redaksia lajmeve ndërkombëtare. Zyrtarët izraelit kanë thënë se njësitet e tyre kanë zbuluar trupat e pajet edhe të 5 pengjeve të marra nga Hamasi më 7 tetor, përderisa operacionet në pjesët e ndryshme të rritpit të Gazës po vazhdojnë. Me këtë informacion dhe informacionet e tjera të lajmeve ndërkombëtare, ne përmbyllim magazinën Info Plus për sot. Takohemi sërish nesër bashkë në orën 17. Zyrtarët izraelit kanë thënë se njësitet e tyre, të cilat janë duke vepruar në rripin e Gazës, kanë zbuluar trupat e pajet të 5 pengjeve të rëmbyera nga territori izraelit gjatë sulmit të Hamasit më 7 tetor 2023. Sipas njoftimeve, forcat izraelite zbuluan trupat e pajet të një civili dhe 4 pjestarve të forcave mbrojtëse të Izraelit, që ishin rëmbyer gjatë sulmit të Hamasit.
Raportet e para thonë se pengu civil duke të jetë ekzekutuar nga ona e pengmarzve, për diri sa besohet se 4 pjestar të ushtris izraelite ishin vrar gjatë sulmeve të 7 tetorit dhe se Hamasi rëmbeu trupat e tyre të pajet dhe i transportoi në Gaza. Ndërkohë, operacionet e forcave izraelite përfshirë bombardime dhe sulme toksore po vazhdojnë pandërprerje. Ka raporte të reja për përleshje në Rafah dhe paralogjet e qytetit Gaza, ndërso numri viktimave të bombardimave izraelite po vazhdon të rritët. Presidenti Amerikan Joe Biden, 81 vjeçar, tha se ai tërhoqi kandidaturën e tij dhe mbështetje zë vendës presidentit në SBA Kamala Harris për të bashkuar demokratët dhe vendin. Fjalimi në shtëpinë e Bardhë shënoi paraqitjen e tij të parë publike, që kur ai doli nga gara me 21 korrek, duke i hapur rrugë Kamala Harris për të kandiduar për nominimin e partisë. Ndërko kandidati republikan për president Donald Trump tha në një tubim se Harris ishte një çmendur radikale e majtë. Sondazhet e deri tanishme të opinionit tregojnë një garë të ngushtë midis Trump dhe Harris në një garë hipotetike. Në fjalimin e tij të mërkurën mbrëmë, Biden foli për 11 minuta nga zyra ovale me gruan e tij Jill, djalin Hunter dhe vajzën Ashley në dhomë së bashku me disa nga stafi kryesorë shtëpisë së Bardhë. "Unë nderoj këtë zyrë," tha Biden, "por unë dua më shumë vendin tim," shtoi ai. "Kam vendosur se mënyra më e mirë për para është t'ja kalojmë pishtarin një brezi të ri," tha Biden, i cili ka qenë në poste publike për më shumë se gjysmë shekulli. Biden nuk përmendi tre javët e presionit në rritje me të cilin ishte përballur nga demokratët dhe donatorët kryesor për të larguar në vazhdim e performancës së tij katastrofike të debatit kundër Trump në fund të muajit të kaluar. Trump në anën tjetër postoi në platformën e tij të mediave sociale Truth Social të mërkurën broma se presidenti ishte mezi i kuptueshëm dhe shumë i keq. Duke folur më herët gjatë ditës në një tubim në Charlotte, Karolinë të Veriut, republikani sulmoi si Harris, ashtu edhe Biden, të cilët ai quajti si presidentin më të dëmshëm në historinë. Në zhvillime tjera, Biden pritet të takohet me kryeministrin izraelit Benjamin Netanyahu në shtëpinë e Bardhë, si dhe me familjet e pengjeve amerikane që ende mbahen në Gaza. Autoritetet e kryeqytetit kinez Pekin kanë mbyllur pjesë të tëra të qytetit, kanë shtuar numrin e trenave në metro dhe kanë filluar evakuimin e lagjeve të ndryshme për shkak të vërshimeve të befasishme të shkaktuara nga sheu masiv. Buroja Meteorologjike e Kinës ka publikuar alarm për Pekin dhe rajon, duke thënë se pritet që në disa pjesë të Pekinit pritet që të rreshura të arrijnë 100 mm brenda 6 orëve. Ekipet emergjente janë duke ndihmuar banorët të rrezikuar, apo ata që kanë ngjecur në lagjet e evakuara, prej të cilave shumica e banorëve u transferua në strehimore. Përveç Pekinit, vërshime të nxitura nga shirat e fuqishme janë raportuar edhe në pjesë tjera të rajonit, Pekin, Tianjin, Hebei.